E kemi aprovuar edhe në... Mbrojtja e konsumatorit, antarësimin e organizatën botërore të tregtisë dhe ndryshimi i ligjeve ishin tri çështjet për të cilat antarja e Komisionit për Integrime Evropiane, Vjosa Osmani, kërkoi përgjigje nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, Hikmete Bajrami. Ajo në fakt ishte thirrur për të raportuar para Komisionit për Integrime. Unë nuk dua të flas vetëm me atë që ka thuhet në për vendet të ndryshme, mirë po besoj që edhe ju e dini që flitet shumë që inspektorët caktuar merren vesh me bizneset caktuara që mos t'i pengojnë ata në shitjen e ushqimeve me afatet skaduara. Pra sa po punohet në këtë drejtim që të luftohen këto dukuri, para se të shohim edhe raste fatale. Ku jemi tani saktësisht? Në aspektin e numrave në ne edhe në aspektin kohor kur prafërsisht mendoni që do të bëhet aplikimi, a pritni së paku që do të bëhet gjatë mandatit tuaj. I me njëhershëm ishte reagimi i ministrës Bajrami, e cila tha se Kosova do të antarësohet në organizatën botërore të tregtisë dhe se janë duke bërë përpjekjet që kjo të ndodhë gjatë këtij mandati të kësaj qeverisje, duke mos dhënë ndonjë datë, pasi siç tha ajo, ky është proces i komplikuar. Sa i përket organizatës botërore të tregtisë, unë ju thash edhe më herët që ne kemi lobu, nuk mund të them numrin saktësisht se ku jemi me numra, me të gjitha takimet që i kemi pasur, kemi marrë mbështetje, dhe më thonë në formë verbale në ashtë, ofru mbështetja, sugjerimi shumë antarve ka qenë që duhet të shkojmë me, si antar vëzhgus, fillimisht edhe mandej të presim një situatë, në ashtë sugjeru që të marrë mbështetje në shtetëve të bashkume të Amerikës, Unionit Evropian edhe Gjermanisë, jemi duke punu në atë drejtim, është i angazhum vetë kryeministri, kemi bisedu edhe me ambasadat në Kosovë, ne definitivisht mendojmë që aplikacionit do të dorëzohet gjatë këti viti, ndërkohë që nuk kemi ndonjë memora, gjatë këti mandati. E për antarësimin në OBT dhe sa është lobuar për këtë deri më tani, e interesuar ishte edhe kryetaria e Komisionit për Integrime, Teuta Saçia. Këtë mbështetjes për antarësimin në OBT, dhe a keni ndërmarrë ndonjë aktivitet lobues në këto shtete. Ministrja Bajrami, përpos që u përgjigj pyetjeve të drejtuara asaj, shpalosi dhe të arriturat e dikasterit që u dheq. Shumica e punëve të cilët janë të planifikuara, veçanërisht sa i përket parafrimit të legjislacionit me ATBE-s, ne vetëm i kemi filluar, do thotë janë punë të cilat janë në vazhdim sipër. Bajrami po ashtu në emër të qeverisë së Kosovës shprehu keqardhje për sulmet e fundit që ka ndodhur sot në Bruksel. Do të merr frymë më lirshëm dhe do të ketë